Që mirë, të qyshi? A pe se të kisha përmend në emisione, s'të kam harruar. Po, valla, faleminderit. A pe se të kam përmend, Sametin kam thënë, se ke bo intervista, po më ke shajt atëre, po pse me më shajt, mër budall? Ti me mu ha buk, bablok, a do me har buk, a do me har karin? Qa me a do me har? Vlla, do me har? Me, jo, me kuptim që më mirë ti jesh shumë i mirë, pozitiv, gjëna, nuk duhet me shan, nuk duhet me bë, bablok. A kupton, duhet me qenë njeri i mirë. Unë nuk të shaj, unë bëj pyetje, pyetje të bëj. Se të thash kar, nuk është e shame me të thënë kar, a më thy dhe ti mu kar. S'ka kar, je kar, kar je kar, a kupton? Kar jam unë, kar je edhe ti. A kupton? Po. Kurse je kar, ka lloj-lloj karash. A kupton? Ka lloj-lloj edhe ke si shprehje, mirë e ki. Je kar, a kupton, ti hy te karat e mirë, nuk hy te karat e keq. A kupton, dhe duhet është privilegj kjo, nuk ka varrikarin. Qa bëni, si kalove? Që e bukur. Mirë. Ata pi dopjo me ex para se të nis intervistën, se nuk mund të rri dot në intervistë të bo emisione pa shem pak. Po, si me thanë, po dhe kësa ka mo, ta dim qysh po shkojnë lojnat në fillim, se ti thove zbaj pyetje. Full ja ki majstër, si që e ke me plum të arët gotën. Po të po, te thove ja s'baj pyetje, ja s'baj kësi, ja s'baj kësi, apo kuptoni. E tani gjo pa blok pyetje, unë njifem për intervista, vlla. Nuk njifem unë për. A më veç pak, që se hupi unë, shka me po veç mirë më vesh fillim. Vlla, ne kena dhe me dënime dhe me pyetje. Fillimisht do të marrë një Ja, intervistë. dënime s'baj, nuk baj, kur fart. Okej, dënimin e ke pesë pyetje. Okej, e ti që se hup shka me bon? Qa të doj kari të hyrë? A ban dënim a? Po qa kish në laçi, qa do lloj dënimi më dhe? A ja, dënime të këshia jo, a më diçka, a më të shohim, okej? O vllai, unë do të bëj vetëm pyetje. Okej, njerëz, a pe shpërndoni pak qit live, hajde ju lut na keq shpërndoni. A është e vërtet që e ke shef karin? Kush? Jo, thot njëri, jo ti më vllai, jo ti më zemra ime, ty të kena shoh. Aha, ani Jo ku të kryet loja, është loja por me dënim a? Po jo më vllai, s'pun ke ti, ti kur të humësh do marrësh pyetje. Aha, je pianisëm mi njëherë me dënim. Po çuna krejt bashkë ja bëjmë ca super pyetje rë. Krejt bashkë, krejt bashkë, krejt bashkë. I qifsha rëp. Shpërndani live-in, i qifsha motën. Çani të bë? S'kena hy këtu me net varrikarin. Dyshuari. Shpërndani live-in për kesh Ja, lashit. shpërndane, kejt, O, kejt. lash, Hajde, ja, hajde, hajde, hajde. O vllai, a ke Fiber ti? Jo. Sa budalla, a për Fiber të marrësh miliona, o debil, o kokra debilit, a për Fiber. Po, më kanë thonë pa i bon 1000 followers, sa nuk. Ore, ta marr pronarin telefon tani pa follow fare me zero follow të kërcasësh. Ja, valla mund s'ma kanë, A nuk ke- ma kanë. A ke makinë rëpt? Po. Qa makinë ke? E kam një Opel Zafira. A mërë mos ja qi motrën Opel Zafira, e ka talkarin rëpta. Po dhe, pse? E kam. Po qa karin në kjo makinë, Opel Zafira, mos ja qini rëpt, më mirë ecin komëlla. Opel Pse? Zafira, i qive motrën pirë. Jo po Opel Kadett, vari kari. Jo, ato kozak vjetre janë kadetat e kursat ato. Tjera I po. qive rëpt Opel Zafira, ja qive motrën mua betit. Më mirë lëviz me papal se sa me Zafira. U kry. Non lula njerëz, hajde Qive ej. motrën. Njerëz, a ka Opel mos i non Zafira. lula, hajde gjuni non lula. Po pse s'ke pas ardhë më me mu live, valla? Ku? Po tani pa tani aty Po një pse valla, çfarë kam bë më shoku? Po nuk të kam ofendu kurrë më shok. Kam bë një pyetje. O. Jam gazetar, o vllai. Nuk jam varikars rrugës që po të pyes nga rruga. Jam gazetar, kam drejt me të pyet vlla. Po, a kupton tani, me të thënë njëri je tip kari dhe unë i them vetes jam rrot kari nga trut, po kjo s'është ofendim. Po e vërtet Pyete ama. karin për shembull. O vlla, unë ta thash edhe unë i them vetes ndonjëherë jam rrot kari, se rrot kari jam, me thënë të vërtetën. A kupton? Po nuk është ofendim kjo, se po them unë jam rrot kari, se unë jam rrot kari, a kupton? Po. Tani kur i them vetes rrot kari, kush po i shi për ty? A kupton ku du me dal? Ashtu është ama nga. Kështu që kur të vjen një mesazh pyete këtë karin, mos e merr për keq, se nuk është me të ofendim. Se unë i them vetes vetë që jam rrot kari. A kupton? Jo më ty. Po. E vërtet, e vërtet. Kështu. Hajde njerëz shpërndone, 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 shpërndone kejt. Hajde. Nga ta pi dhe i got me ex, që të filloj pyetjet. O çuna, po s'do gjynë njëri në erdysher. Hajde hej njerëz, gjuni, gjuni se na kena. A s'do gjynë njëri, aq më i thellë tjetë rezultati. Kozoki ta na kena mjop dënim, nuk është s'ka me mojt Kozoki dënim njerëz. Hajde, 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 Po hajde. çuna, po gjuni në i gjorë. Kozak. Gjuni në i gjorë, po pi gotën e Me tri dytë, o pyetje, ja komando. bëjmë me tri, Kozak. Si? Me tri, ja e bëjmë se pas shumë. Okej, tri. Edhe sosën pyetje tani pesë, vete. A ke shi me i pill mbyll, o ti bablok, pyetja parë. Po jo, ma, nëse- ani, ani, Jo, se jo, ta bëj pastaj. ro. Di unë se si ta bëj. Kur të kryet loja, çatëherë, Kur vete. kryet loja, ro. Hajde Hajde, bablok, Jens. hajde çuna. Krejt bash, krejt bash, krejt bash, krejt bash, krejt bash. Hajde, Po, çuna, hajde, krejt hajde, hajde, bashkë. krejt bashkë, krejt bashkë, krejt bashkë, krejt bashkë, krejt Si e bashkë. ka emrin ky? Sameta vlla, Sameta ka shumë djalë i mirë për zotin. Është shumë djalë bablok. Sa jo be, koz. Për gjak nuk vritet shky, nënë e motër. Për gjak s'ja vle me e vrarë. I bi me ndu durt kotër. Hajde, 180. Për gjak nuk vritet. Ja. Krejt bashkë, o njerëz, o Kozoki ko me bo dënim për neve, pse jo? Po, rob, kam e bë dënim me Alxajo se po menojnë që s'ki dënim te. O tuto, rob të motra ky ti, Elmedin Jashari. Du me më qu Elmedin me bë pyetje të forta, nëse fitoj katër pyetje. Aq Hajde, më krejt thedha bashkë, është hajde, rezultati njerëz, që Elmedin, vetini? aq më të thedha janë pyetjet. Këtë mos e harro, aq më i Okej. E thellë është rezultati, aq më thella janë pyetjet. Pyetja e parë është Kozak, jam një mami, që qa pyetje kjo është, është mami kjo që po të pyet. Jam 36 vjeçe, Luan, jetoj. Luan, si do më që të luj, Luan? Çfarë marrësh? Prit se vazhdon Po, çfarë në Luan, dënim, mos Luan. ka Luan që shpëtoa Stiger, po ngjëjer. Me i sigurt. Prit se miku mesazhi më, mos ja shiro, po më lejer se ma hoqe trunin. Po s'kam punën me ty, ti këshyri ata tu të një këshyri Jam një mami Hajde në 36 fund, vjeçe, dikush. jetoj të Zogu Zi, pyete këtë karin. Okej, vazhdojmë. Si je king, që të hu po king jam. Po bablok, atë filloj? Që, së më gjujti kurkush, okej, nëse jatë tri Po ku bëj pyetje, hatari bablok se s'gjujti, që me thonë unë, se nën Tereza. po, e vërtet është, okej. Bablok, vazhdoj me pyetjen e parë. Koza thot jam një mami, jetoj te Zogu Zi. Pyete pak të karin thot. A është tip që prishet shpejt? A prishet shpejt edhe? Ja, jo, Pas kish dashur ta prishet shpejt. Jo, Si jo më dhe. jo dhe që të shpejt, sikur dikush, se s'ka në varët lloj A njerëz, dhe ai. prish në herë në brek o dak. Pa e shita la me u Ja, dy pyetje, kos, Jo, dy me kjo një. është 1 në 2 bablok, 1 në 2, a kupton, është temë që hyn në dy tema, njëkohësisht, kupton? Okej, po, më kanë ndëra rasti, pse jo? Po je prish në brek, a? Në ndonjëherë po, Pa, pse njerëz, në lashit, më dhe. njerëz gjallim tash ti do E të sa bane pastaj kur u prishë? Le, kozak, pyetjen tjetër, Okej. hajt. Kozak thot pyete pak këtë tipin. Kozak thot jam shumë kurios ta di, jam drun mall thot. Ka tipa drun mall, janë rrota kari, këta s'din çfarë flasin, pin dy viza, shkruajnë. A mo thuj aty në telefon, thuj mos bëjmë pyetje fort qështo, fort me në Jo. fjallë dyta, vede. Ore thot jam drun mall thot, pas shakokën e familjes thot, pyete këtë tipin kur e shef veten në pasqyrë, a duket vetja si rrot kari? Po, me që thave kozak edhe unë jam rrotkari, ja thave më parë edhe mu. Sepse, po, se diçka rrotkari është si fort, Jo, si... o vlla, një minutë, mos u ke. Ka dy rrota kari. Ka rrot kari që është rrot kari, ka dhe rrot kari që është rrot kari me kuptimin e mirë. Janë dy opsione. Nuk më duket vetja ashtu. Jo, janë dy opsione Pablo. Për herë ka dy opsione. Jo, nuk më duket asnjërin opsion. A e kupton? Okej. Vazhdojmë me pyetjen e fundit. Kozak thotë jam një gocë 18 vjeçe, jetoj në Elbasan. Thuaj këtit karit thot, mami ime ka shumë qef. Ka dhe mesazhe të mira. Nuk është se ka vetëm negative, ka dhe mesazhe të mira. Okej, thuj, jam unë, nuk jam i hapur edhe për se di sovjeti pas ka aja, po jam i hapur, thuj. Është në 47, 48 më duket. Deri në moshën 50 vjeçe jam i hapur, thuj. Pash kishe, a i shi në, më fal, më fal, si po thash, a i shi, a kryen marrëdhënie me një moshën 50 vjeçë? Po, në Dhe ka djalë rast, i ri, më një 50 vjeçare, po. Që e tu thonë mër debil. Po de? Si Po me kry, prima. hajde njerëz, hajde ta Po e marrim madhe, më Kosovën, çfarë është që të mosha plakës tate më. dhe. Po, më ka rasti pse jo. Pash kishën e lashit më dhe. A i ke shi të ngrat e lagjës aty, ku je? Ja, jo, kozak më se në ne, jo. Okej, më fal, më fal. Më se në ne. Hajde njerëz. Hej, 260 vetjeni, hajde njerëz, ta mujmë Kozokin që tash. Po çuna nërdysh, nërdysh pa blok, aq më i thellë Nuk e- rezultati. aq Herë më treshin thellë tjetër, janë njerëz. pyetjet. O Samet, rëp ti je djalë i mirë, të kam përmend në intervistë, edhe pse më Po, ke ofendu. Po pse më ke ofendu pa të bëj gjë mër pa blok? Ç'a të kam bë? Kam bë shaka, Po, nuk le, më o ofendu. Kozak. Ka shkua ja le që dy Po vjet. mos e, jo, thjesht po ta E kum rikujtoj harruar që në mos ta atë. bësh mo bablok, se s'ke pse me më sharë. Se bën Ja, me ja, pi dhe sot se me bajën ex. e mot. Ta pi dhe këtë dhe të flasim prapë për këtë temë. Ama e kum harru. E vede atë sen. Hajde njerëz, për dy, për dy, për dy. 300 vetini që tash, hajde këtë Dy bashkë. minuta bablok, sa ta vulloj. Hajde. Njerëz, du të me fitu, du të me fitu. 300 vetini, njerëz, edhe Kozoki ka dënim, nuk ka që s'ka dënim, veç ti fitojmë lojt. Po çuna, pas sa kena në Hajde, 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 hajde. hajde. 13 lula, 13 lula, 13 lula. Gjuni 13 lula, njerëz, hajde. Gjuni lula sot moni. Op, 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 op. Ja, s'pi mush lulat kërkush, hajde. Edhe dë majt. Hajde më gjuni lula, njerëz. Atë Dy. disi nuk ma kishe bë njeri se do t'ja kisha shi gocën e më të fortit të fisit. Ishte kështu me inteligjencë Edhe- artificiale, ja u edhe- shifsha rrot në pjesë. Kush e shpiku këtë inteligjencën artificiale, ju shifsha rracën. Kush e rë? Inteligjencë artificiale e pjesë rrofsha. Kush ka pjellë modhi, ja shi gocën e më të fortit të fisit, qa ishe, qa ishe të më bëjt dismu. Qa ishe, qa ishe që të më bëjnë dis në muzik, ja shifsha gocën e më të fortit që kanë fis. Musteqës. Përbaj. Po gjuni jo kërkush. Musteqja në aksion. E çuna, opa, unë ze, po pim dy gote, ja, se më falë një çuna, se nuk du të shaj mo. Hajde njerëz. Hajde sot të na ik larg, hajde Për dikush. zotin më falni, nënë Doreza keni apo diçka? Se s'jena gangstera, Jam unë. nuk jena në tipa që merrna me gangsterdhike, kështu, po i kena dy tre rob që ta marr njonin e kisha lashit pastaj. Po kështu, të kërkon Dini, Dinin e kam vllar, Dini me më kërku më shkruan mu këtu, ere, ti me këtë adres kloset. E ka numrin tim Dini. O e njerëz, vllajin ton ishte Dini. vërtet, e ka thonë në intervistë, ku kanë se ka shoku Zokias, Kosovën as ku kanë. Leni këtu Po kush e sene. ka Kosovën, Maria, u shift motrën Kosova, mu ngoj juve. Që ta dhe se jo be mu ma teshin e bde ja kështu e kështu. Që mu ka tek me lu me Kozokin edhe që s'janë të vërtet ato kush e dish, kush u mundu më janë gjitë. Mos më bani tash të filozofa këto kishe. Ha. Njerëz, hajde se su të në ik larg, ej. Nuk u të në ik larg t'ja morëm një loj, bile edhe Kozoki ka me bo dënim, hajde. Pse sunale aty te 5 maj, mire makinës ke kthesa. Kujt i rash makinës? Kujt i rash makinës? Bashkë, bashkë, veç 2000 pikë, o njerëz, me lula u të na mujt, të Kush je dini. tjerë? Kit bashkë, kit bashkë, kit bashkë, kit bashkë, kit bashkë. Kush je tjerë? Ai taksisti. jo? Hajde. Usha, faleminderit për dhuratën e parë. Faleminderit shumë. O, po, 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 hajde, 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 edhe pak, edhe pak, edhe pak. Isha të maru punë të çunat. A ishin taksi, bro. Pa. Po bro, të preka Inshallah, se me ke marrë. lënë keq. Usha, faleminderit. Sa më të bëu, mos e lë keq. Edhe bro, pak, edhe prek pak, keq. kem vakt. Sot Je në gabim i larg, ti, njerëz, jo. hajde, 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 hajde. I jepi lek, ç'a lek, bro, unë jam ku me kap një lek për vete. Unë kujt ja fus, ti ma fut Njerëz. mu. A kishe Ka parku të na ik larg, ka ka të na ik sa më larg. të bëu. Kit bashkë, Sa kit lek bashkë, me marrë? kit bashkë, kit bashkë. Ne sa hapim sytë, them kujt ja rrasim në njonin, ti do ma rras mu. 300 vetë një njerëz, Jo, jo. 300 vetë, ta dini, hajde, ta mujmë bile një loj. Shkruj, bablok. Shkruj. Veç me lula të na mujtë, ta Jo, dini më një. bablok, se s'ta ka pre kush makinën, e kishe parku keq. E kishe parku keq, bablok. Thjesht ta preka. Të paktën ta kishe respektu. O zemra vajt, po. Se i na tu bo dhe shaka. Rëpte motra për respekt, respektoj edhe një që mbledh kanaqe. Samet, vazhdoj me pyetje, vllai, tani jam pak në punë, në emision, flasim pastaj. Kur të vish aty, rëpte ke të pagu me një nga mu. Ta i muhabeti ku ishim. E ke një të pagu, thuj, mega luksi, kape me s'ken rekordin, një minutë tjere, qafir. O bishe, kur të shkosh ta i veni, që u pa me diti, i fillon me emri me kë, më ruaj këtë video dhe tregoja, e ke dhurat nga mu, qa me të thënë më. Bisha, vazhdoj me intervistën Kozak, thotë, jam një zonjë, jam 64 vjeçe, jetoj në Kuçovë. E di ku i bi Kuçova? Jo, se di veç kum dëgju. Kuçovë. Jo de, se di. Jetoj në Kuçovë, thot, seriozisht e ndjek shumë këtë Sametin, do kisha shumë qef ta takoja të pija një kafe me të, nëse më jepet mundësia, thot, E nëse do kishte dëshirë, po sa mesazh i gjatë i qita rob, mos kuni më shumë mesazh na chat karin, mesazh Sa qia po mo kruajnë kaq, gata, s'kuni ta. diçka të vogël. Ba, o, o bablok, do t'ja jepe shansin në një mami 64 vjeçë me e taku për shembull, me u njoh. Për shembull që është fansja ime me ka përcjellur apo? Vllai tani çfarë të pëlqen tani? S'është problem, kishim pi ndonjë kafe për respekt. 64 vjeçë, karin Po mrena. si fanse, si fanse. Si fanse, por apo si fanse? Karin mrena. E marr vesh. Jo për diçka tjetër. Jo, Pyetja jo, po tjetër. diçka tjetër. Okej, pyetja tjetër. Hajde. Po sa thot jam një tip, pasha kishën e lashit s'kam lënë shtëpi thot pa vjell në Itali. Shtëpi pa vjell thot. Në Itali s'kam lënë. Pyete këtë tipin a është i virgjër në thëbi. Ja, ja, mo kozak. Jo, jo, o vëllai, më më fal një minutë. Ai, ai, unë nuk po të ofendojmë, po të pyesim, a je i virgjër apo jo? Ti Përgjigj në këtë pyetje. E vde. Okej, thuj skip o vëllai, nuk ka ndonjë gjë të keq. Skip, po. Skip, bravo, bro, skip. Skip, Jo, po. jo, nuk e Okej. Pyetja e fundit, apelojnë, pyetja e fundit është seriozisht është shumë pyetje fort. Kozak thotë, jam një instruktor palestre. E kuptoj, instruktora palestre të shkruajt. Thuj këtij Sametit, Samet, më mirë, më mirë thot, të bësh palestër, apo më mirë të pish drogë. Jo, palestër me bo më mirë, qysh drogë. A di me bo ushtrime për bythën, thot. Po vllai, po nuk ka lidhje se nuk Ja, më ja, pëlqen. ja, le ato, u kryetën pyetjet. Skip, skip. A di me bo një ushtrim për bythën? Ushtrime jo, kështu, po, po, te. Pak keq më rëpshmi. Po. Është pak keq, më theksin atë është pak keq. Po të po, po, skip, vetë skip. Skip, okej, okej. A çuna skip, o çuna. Njerëz, njerëz, Rëp, çuna filloi lëre, rëp te motra s'ka mo, çështu mesazhet. Na erdhi baca Sem, o Sem, për ty ja shi motrën pill. Vetëm ma shkruaj emër, o Semi Dubai. Vetëm njoni që ta ka prish terezin ja shi motrën pill kallashin e kapi për ty. Ja shi motrat o Sem. Se dhe me ram burg nxjerr. Pasha kokën e familjes më provori herë o Sem. Nana e motrën provo. Ma shkruaj emër që se ke qef. Vetëm kaq. The father, Semi Dubai, shiva motrën pill për atë dal. Ju shkardheva motrat, mora kallashin ju shiva rëp në pill. Kush ja prish terezin atij do t'ju shi rëp mu në pill. A morët vesh? Ja u shiva motrat në pill me ja prish kush terezin. Or ma shkruaj veti emër, kush ta ka prish qefin t'ja shi tan rëp në pill, ça të ketë. Vetëm i emër shkruaj kush ta prish terezin ty. Ja shi motrën, o bac. Po më provoj herë i shifsha motrën, na testoj herë burr. Te ty t'na ngeli sharra ngosht, pa vari kari. Nana e motra, a do me të nxjerr nga burgu, a do me... Ore, fol ça do, thot. O Karder, o Sem, do bëj studion tani podcastin më të fort në botë, du të ma bësh ti. Edhe do vej foton tate aty gjithë jetën. Do du të ma bësh ti podcastin o dak. Du të ma pagosh ti rëp. Podcast mega lux me jacuzzi mren. Rëp të bë pyetje me në jacuzzi. Me të ftumin. Ose me të ftumin, mrena në jacuzzi, tu pyet. A do ma bësh o Sem i podcaster të fort. Edhe ti edhe foto jote atje. Në çdo emision, edhe kur mos ti e mon këtë botë, ti do jesh atje. Do të vete podcasti foton tate. Se jemi Dubai. The king is back. Ma shkruj emër kush ta ka prish terezin t'ja shi rëp mu në pill. Kush do tjetër. Me rëp shis në hakari fare, jo ky. Ore shkruj emrin t'ja shi rëp në pill. Shkruje. Na testo burri herë. Prit ta marrë dhe i Jaki Majsër tjetër. Njerëz shpërndone, ai ka kap lula ta. Po na testoj herë, o, o Sem, na, po na testoj herë pash kish lashit herë. Po na testoj herë, sa veta ke live o Samet? Me 40 veta të gjitha çfarë? 380. Sa? 380. I vejnë tritol pa u bojava, cili ku ti hakari për tritol, o kar, unë jam bunker. Qa tritoli, kush ja shi motrën, kush me më vën tritol, mos ja shi motrën me mamush, edhe, e, mos them, ika unë lele rahat. Ikë mërë qa tritol kari, kujt po ja kari për tritol, edhe me më vra, shtash se rruj kari, shtash me vdek, shtash me u varros ma kari. O, Prap do jem kinezi. qarkullim. Diti kinez, hajdi. Prap do jem qarkullim. Atë ja fus në i... Në i... Në i godujër. Ta pi i got për Semi Dubajn, për karderrin e karderrave. Për mretin e venit. O Sem, me rëp shpi o Sem, jam duke bo podcastin më të fort në Shqipëri. Po nuk e pate foton o Semi Dubai ti atje, Semi Dubai. Në çdo lloj intervist, çdo i ftuar që do jetë e mu, do flasi për Semin Dubain, do thotë që është njeriu mo king. Do jem unë që do them, është mreti dhe i ftuari im e ka ligj që do thotë për ty që je mreti. Kupton? Ç'a do bëj për ty unë? Hajt pull pak o bac. Nane motër je mega luks. Sa i natë kanë xhelozat e dha. Thajnë si ka mundësi ky lëpirsi. Qa mos me qenë lëpirsi Semit dhe Unë Semit kam e la komët kur ta shorë. Kur ta takoj dhe herë kam e i thënë atë shtu. Po, ulu pak. A ti lajshi kom të ulu në karrige, mos më rrinë kom me mu lodh. Në karrige. Nga ta pi dhe i gotë për Semin me ex edhe, e di si bëhe me këtë? Direkt kërkoj mallër. Direkt. Sa ta pi këtë gotën me ex, direkt kërkoj mall. Lloshit atë Direkt marr atë jo aman masiv një. Direkt, sa, vetëm sa ta pi, vetëm sa ta pi. Ah. Vazhdoj me pyetjet. A Kozak mos ba pyetje se Semi Dubai gjujti. Po ç'a lidhje ka, që ai është Pa një ditë gjujti Semi Dubai kundër meje gjujti, ai sum Po kujt po i ha kari, kujt gjujti, po kundra teja, kundër Pa ne, po po dhe po të gjujti ai kundër meje, apo kupton? Kështu që Po ç'a lidhje ka më shokë, kush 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 karin je më dha, me, me të thënë ty mos me gjujt. Po me të gjujt ty ai, a të them që Ore një minut, na falë, se nuk du me të... A gjujti Semi Dubai, që ne kundër meje, a gjujti? Ose, ma priti minut se është, ose... A më ka rrejt Semi Dubai një majën, edhe më ka rrejt për shëndet, edhe më ka rrejt, qështu, a? a Ose, më gjuja në i tigër, për ta bësh këtë Jo, intervistë, ose. Çka be çka? O dha i minut, apo të ofendoj, apo të shaj. Po jo, po s'po du me, a gjujti ai kundër meje, pak um ka rrejt Po jo, më thot Semi është duke komentu, do të respektoj edhe ty, thot kam për ta marrë i lodhë. Ani hajde, u kry, hajde një univers gjuma, po u kry, që po rrit të natë. O Sem, pa shkish lashit, Allah, pse ma prish emision, apelohen, o Hajde, u kry, hajde, jo në të ma qu, një herë dhe të rrit. Apelohen një minutë, se do, do ta gjuj, po qetësohu, pse bësh ashtu? Hajde, hajde, u kry. Një minutë, o vlla, një minutë qetësohu. O Jo, jo, s'po një minutë, le të ma gju një univers, që, hajde. Po pres. U kry edhe lu. Qa faj kam unë, më shoku, që jam të të bëhu unë, vlla? Po s'po du me lu, se qaj më ka rrejt, mua të njëmaj, të njëmaj për shëndet, kështu, asi se në ven edhe vjej, jo që më ka rrejt, unë kam mashtru, më ka rrejt. Po kush ka një ti me ti mua, i më vlla, po qa me ti mua? Pse jam pillnone, për që ta? Je pillnone? Po. Qa me të bëj që e pillnone? Ka me të bëj, po s'po du kërë që ti njeri, ti, ti dëmëdhim mas atina, a? Veç po shok, gjujti për qef, më dhe, qa lidhje Po për qef kërën me e gjujti, a jo që më ka rrejt, më ka tratu bëllë Po vjem gju për natë më semir, që këtë e birë ti ërë? O te, o ti kozak. Por e kam, Por ti shok, një minutë, mu semi më Jo, jo, shoj, shoj së dush, se kam nërmen as ty as kur kanë Po jo, më nuk të shaj, unë s'pun kam me të shaj. Po jo, as ty as kur kanë nuk e shaj, po më po thom, ai më ka rrejt e njeri mua. Po vllai, po qa faj kam unë, më dhe çem të të bëj unë. S'po du me që njeri, kur gjuna s'po du me po, që. Po vllai, më gju për natë mua jere. Pa një qëtë që të me mua s'po du, e vede, me nejt aty, me luku. Ore, ti kush je tjere, prokuror je ti kuj po ja kari, kush je tjera, prokuror a qa kari je ti. Kush je, e ti kush je, e ti kush je, e ti kush je. Unë s'po të them gjë, shoku. Ja, ti po shitesh i fort e base këse kush je, kush je, ja, po kupton, jo, mër çfarë ti se s'jam unë lloskoc, o kozak. Unë hina për qef, unë s'hina me gju njerëzit që më kanë rrejt. Po bisha, po qa me i thënë ati të mos më gjuj leke? Jo mërë në dalë hen me kandush në gjunë kuna dojna në ten me kandush në gjunë së dënaj, kuna me ju. Unë jam për respekt edhe pse më bone pyetje thove, po okej tu përgjigja pyetje fare dush, pse në zdes për shikueshmëri. Mirë, o, o, Sem, le mos gjuj më valla. Jo, edhe çdo edhe po dal. Jo, jo, prit pa los. Ja, ja, s'po luj, jo, jo, s'po luj kozak. Hinte me kandush, ai në gjunë miliona, ta kupton. Po pse ke inat Semin mër të qifsha rëp në pjesë dilja se ta qiva Po, s'ka që ju më bë, se se qiva rëp në goj motër shimsun, të qifsha motrën. No folësh për Semin, ti se të qiva racën në goj, pjetë rëpsh. Motër e qim çuna çave kajr. Unë të të falur, ti s'merr ke vesh me të mira. U të qifsha motrën. Unë thash po të bind motër qim, ti s'u binde. Të qifsha motrën pidhnapra, të qifsha fisin goj. Rri me 10 veta live. Të qifsha ra. Unë thash po të bind o motër qim, po po të bind me fjalë, ti motër qim s'u merr ke vesh me fjalë. I herë, dy herë, tre herë, pesë herë, 10 herë, të qifsha fisin. Ty dhe atyne që të shofin ty ju qifsha rob dhe atyne. Që do të vinë të shofin ty. Pi dhe rrofsh, unë të të bind me llafe të u mënu me, me, me folë si rob, me të lanë, me të dhanë hapsirë. Pse të gju ty leka i thot? Po që pjedh në rob të ty, pse më gju, më që mi thonë, ti mos më gjuj lekët, shifsha rob? Ai të më gjujt lek, ti më thu mu pse me lek ti. Shifsha rob në pjedh, po jam njeriu më i famshëm në botë, shifsha motrën, se jam një Fatorino, të shifsha rob në pjedh, lokali full, o James Bondi, po lokali full se bëj intervista, jam e Nokia në dorë. Normal që lokali full si ta marr shtet në dorë. Si ta rrëmbej këtë pjedh motre se ma merr audiencën s'ka. Rob. Pjedh motre se ma merr audiencën s'ka. Më vesh ta mshej këtë Nokia. Po në qarë, a kupton njerëzit lodhen të bëj lojra për ditë, po si të bëj unë intervista, po unë kam njerëz sa të dush. Qa i thu vetes? Vetes i them, kam një fiksim që du t'ja qirë në pjell. Kështu i them vetes. Qifsha fisin pjell ty. Qa i thu vetes? Qif vetja rob ty. Kështu o bablok, qa me bo tani, qa vjen ai, na bën të na bën pse të gjujti Semi, pse të gjujti ky, pse të gjujti ai. O bo bo, mu të më gjujt lek, ai mërzitet. Po lek më gjujt ta kap top njëshin qifsha rob në pjellë. Po më lërë të kap top njëshin e të qifsha razën, qa vjen jam? Më vend tet. Qia rob në pjellë, na duen, na duhet i Luaner. A kena një shok që na gjune i Luaner? Kingi, o kos. Vem në intervistë tjetër, fusim një personazh tjetër.